Por le themi që pamjet kanë ekzistuar. Viktimat janë po aty. Të plagosurit, një pjesë e mirë e tyre u largua jashtë vendit në mënyrë të fshehtë nga frika e përsekutimit e tjera të tjera, po të paktën 45 persona thotë Strasburgu, në dosjen e prokurorisë Tiranës flitet për 37 të plagosur, Strasburgu thotë 45. Okej. Ka pak rëndësi. Dëshmit e këtyre njerëzve, se si janë qelluar, si janë goditur, ku ndodheshin, nga cili drejtimi u erdhën plumbat. Kemi kangjëllat e kryeministrisë, të cilat u shkova i pash dhe më pas, edhe pas një ditë dhe pas dy ditësh, me idenë për të ndihmuar grupin e hetimit, dhe pash që grupi i hetimit, prokurorët e Tiranës, aty trajtoheshin në një formë skandaloze. Pra, mjaftonte një ushtar i gardës, jo ushtarak, po ushtar, një ushtar i thjesht i gardës, atëherë ka qenë shërbimi i detyrueshëm ushtarak në Mosgaboj, apo ishte kthyer me pagesë? Me pagesë, te garda ka qenë me pagesë. Me pagesë, pra një ushtar i thjesht i gardës, të mos i lejon, kam qenë prezent kur jo vetëm nuk i lejon të fushën territor, po ju thoshte mos u afroni 10 metër nga kangjëllat e kryeministrisë, sepse kam urdhër t'ju qelloj. Pra kam qenë prezent vetë kur ka ndodhur kjo. Dy prokurorët e çështjes aty ikën, s'kishin çfarë të bënin. Domethën, imagjinoje ku kishte arritur puna dhe sa keq kishte arritur puna. Çfarë mund të themi më tepër? Nëse pak më parë, desha të përsërisja diçka pak më parë se ndoshta patë probleme me audion. Do të thoja që të dy këta persona un i kam akuzuar, pra kam akuzuar dy poste, dy persona, atë persona atje dhe atë personin atje, më pas u identifikon cilët ishin. I kam identifikuar. Adamin e prendet tonë. I kam identifikuar, i kam akuzuar. Nuk e di, dëshmia ime s'është marrë asnjëherë. Madje për ironitë të fatit, shkova në mjekësinë ligjore sepse prokuroria më orientoi të shkoja në mjekësinë ligjore për të bërë ekspertizën dhe shefja thjesht mjekësisë ligjore më tha, ti tha duhet të jesh goditur tha në shtëpi tha ose mëre, je në Terezi thash. Po, më tha, pa tjetë e goditur në shtëpi. Ore, thash, e di se shpuna, kam ardhur këtu, që ti të më bësh një ekspertizë. Thriti një nga ato mjekët ligjor, dhe i tha, ke mundësi ti të bësh ekspertizë? Jo, nuk kam mundësi, tha, i tani se kam punë të tjera për të bërë, tha, kam goxha punë të tjera. Pra, aty refuzuan dhe mjekët ligjor refuzuan të bëni një ekspertizë. Okej, e nxora telefonin, mora njëri nga prokurorët e Tiranës, dhe i thash, jam këtu, siç më ke çuar. Dhe po më thonë kështu. Mirë, lërat punë, tha, dhe hajde tani në zyrën time bëj kallëzim penal. Po të pres tani të vish në zyrën time. Okej, tha i mjeku, tha kam kohë, hajde tha mos sa zgjasim shumë, ti bëj una 5 minuta. Okej, shkova në zyrën e tij, më tha mua nuk kam vizore. Atëherë në bllokun e gazetarit është një vizore ngjitur, e grisa të vizoren, i thash urdhëroj, janë merit tamati me këtë. Ja ku e kemi. Nuk kam aparat fotografik për të bërë fotot. Ne nxorë aparatin ti fotografik, i bëra fotot, ja shkarkova në kompjuterin e tij. Ja ku i ke dhe fotot, i thash. Tani thash, mund të bësh një ekspertizë për të? I tha se do ta bëj, do ta dërgoj. Dhe unë jam interesuar dhe nuk e di, kjo ekspertizë e mia nuk ekziston fare në dosje. Unë kam bërë Belgjik ekspertizën, e kam bërë pak më pas, domethënë kam atë ekspertizën, po nuk e di sa vlen për drejtësinë shqiptare.